Ky është qati drobonik. I gjithi. Jemi direkt në qendër. Ja dhe rinia, kalamajt, gratë me bluzat bardha që duhet jenë nga spitali, dhe në mes, pulat, temperaturinat. Kjo kisha, si pas legendës, është vëndi ku martua Skënderbeu. Kësaj kishës së vjetër, i kanë bërë dhe një kotecë këtu afër. Me që se njërin mure ka, i kanë bërë lamarinat, ja dhe kotecë i...